Kemi ardhur sot në Tech Zone për t'ju prezantuar një tjetër event. Mbas eventit të Apple që prezantuan dje, sot do të kemi një kolos tjetër, i cili ka prezantuar disa produkte në bashkëpunim me një kompani tjetër. Flasim për Amazon në bashkëpunim me Ring. Do të kemi produkte të ndryshme, të ridizajnuara, por edhe të reja që nuk i keni parë asnjëherë. Produkti më i rëndësishëm i ngjarjes dhe më i çuditshëm në zhanër e vet ka qenë padyshim kamera e Always Home nga Amazon. Një kamerë drone e cila mund të lëvizi në shtëpi dhe të kontrollojë të gjitha hapësirat e shtëpisë dhe më pas, mbasi ka kryer komplet operacionet e kërkimit, mund të rikthehet në bazën e saj të karikimit për një karikim dhe për të vazhduar më pas një inspeksion të dytë. Kalon tek një produkt që mund të jetë produkti më pak i pritur nga Amazon sepse flasim për dy router Wi-Fi, Eero 6 dhe Eero Pro 6, me një shpejtësi jashtëzakonisht shumë të mirë, me një band 5 GHz shumë të lartë. Amazon ka arritur të fusë në treg këto dy modema, por me dy çmime jo dhe shumë konkurruese në treg, sepse flasim për rreth 229 euro për versionin Pro dhe 179 euro për versionin bazë. Produkti që pritej më shumë prezantimit në këtë event ka qenë padyshim ridizajnimi total i pajisjeve Amazon Alexa ose më saktë Echo-t, sepse të gjithë Echo-t patën një ridizajnim total në të. Echo Dot tashmë vjen në një formë sferike më të vogël dhe me një LED me ekran dhe shumë gjatë të tjera. Echo Show pothuajse mban të njëjtin dizajn, por si gjithmonë me një ekran më të madh mbi të ku informacionet të shumta do të shfaqen. Ky dizajn mim u prit shumë mirë nga publiku, i cili kishte kohë që po kërkonte dhe më në fund Amazon arriti ta bënte realitet. Një produkt tjetër i cili u updatua kanë qenë Fire Stick të Amazon, pra Amazon Fire Stick TV. Në dy versione të reja, modeli bazë ose më sak Lite i cili do tjetë më pak i shtrenjtë se tjerët, por me një kualitet imazhi deri në Full High Definition. Por procesorat e rinë do të arrinë të kenë një shpejtësi 50% më të shpejtë se Lite i vitit kaluar. Ndërsa Fire TV Stick Pro do të jetë akoma dhe me fuqishme se kjo Activity, pra 4K HDR 60 frame per second dhe normalisht një procesor shumë herë më të shpejt. Amazon me sa duket ka bërë zgjedhjen e duhur. Dhe së fundi bashkëpunimi me kompaninë e sigurisë Ring. Amazon tashmë ka arritur dhe në makinat tona, por jo vetëm me Echo Auto, por edhe me disa kamera sigurie. Në bashkëpunim si shta me Ring, do t'jenë kamera Wi-Fi të lidhura 24 orë me sistemin wireless të shtëpisë, por edhe në telefonin ton, normalisht me internet 4G. Pra me të vërtet një orë tek lajmesh nga Amazon dhe Ring në plot kuptimin e fjalës. Një event që u prit shumë nga fansat dhe nuk pati asnjë dështim ose spekulime në produkte të reja.